Biba gjos pitin ki, e bon kipa be kore bu të ukin e orta të ka u përgjën kore gjaj. E ti e këti gurut të por në video taj do e kore shesh përgjën të video ti ke tek hun. Splitting be bohërkari edhe user dërgjënve, ta dër smart valet të cryptocurrency për o shkar gullë 50 ake. Ap një proti që bish gën taj e këbar kore e këti për o shkar daj be kërte parben. Për o shkar gullë ap nër crypto valet ti kanaj pata në hobe, e bon kë obilon be ishate shate be bohërar gjënve u pëllop të hobe. Biba gjën splitting që fobo be bishë gjyre amater lokko lokko be bohërkari ba e gjën user dara be bori të hoja ashtë që. Ei, projekte tir, teknologi ti, loke der ke bëj bëhon shoron gjama dir tulgulo, e vong blockchain projekter teknologi në kovir gjenër projekon qaraj, labër muna far profit kur të dje take. Biba gjën splitting pori qëllë në korar gjënë, e ti e ti smartphone taka gjët eshto. Kiba ve kore biba gjën splitting shoru korben. Erd hape të hape pori kolfoner plan të ri kora hoj eqi. Eta ku bisho hoq kaq? Protomoto, apnar kriptovaretër bull token gulloket hak të hobe. Apnar valet të poroborti, apnake e ti bibok të split qukjet e kontrakte pro beshkor të hobe, e bong apnar të okon gulike kompo ke qobish gontar gjone friskor të hobe. Proton puro shkarti qobish gontar mode dajve kora gjete pare. E ti puro shkar dajve korar pore, e ti notun countdown counter shuru hobe. E bong tar pore proti qobish gonta apni adji bunër gjone dojni puro shkar gulike pete parben. Kriptokarensi të prapto puro shkar gulir shate ki kurben. Bibo këtë split korar gjënë, prap të cryptocurrency shahogji bibi në upaj mund on korar gjithi pare. Ek, e këti exchanger platforme, ba e këti obhontërin exchangere bikri korun, e bon këfiate prot të herar dabit të uton korun. 2. Shigri pori bërton korun, debit cryptocard dhe stanantorën matëm e transfer korun. E bon bishër praj gjekon në deshit bëj korun. 3. Obhontërin bajari vojt pon në gulloke kroj kor të bëbahar korun. 4. Bani që spote bjo bëhar korun, paq, leverage shoho trade future, qhoj, gaming ekosistemu bjo bëhar korun, shat, otoba e këti nëtun bibo këto split qukjet të kontrakte probesh korun, e bong airflow dhe apnar proti gjenër puro shkargo brit di kore qari e gjan. Bjeba gjon splitin kiba be kore kaq kore take. Bibo këto split të ogën gollo e bong pol gollo. Bjeba gjon splitin e këti të rollo të pullar u por dit ti kore gore tola. E ti e këti bondo e bong shot e këshoj bikën të rikrito bjo bosta. Ulluto e këti të rohu të pull e këti boru brihot të ro cryptocurrency verit. E te kojë këdo shok dore himajit të frozen cryptocurrency rojic. E ima në bakter valet ti bikën të rikrito. Erkono të horonër malik neji. E ti shudumat rë blockchainer on tërgoto e bong shudumat rë blockchain balance sheet e shumë rokit të togu vike njishpot të korte pare. Blockchain smart që këtër madume, kontrakter së poshtë një më bëllëru lënë gjaj, pull të ke puro shkarbolo prodan kore take. Smart kontrakte algoritm babe e këti një mobile rule rojeqi, gjebe bëhar karike, user ke puro shkri të korar gjëni, gjara bajarë në mode të rollë të baraj. E bon puro shkarë o dhe karbi shes shërë, bivë këtë split dara njërdari të hoje take. Split gullo holo e këtë doro nër token, gjara këti bishesh babe special u dhe shërojeqi. Bë bëhar karir, userer, puro shkarër, odikar, njërdaron kora. Proti dini e të njërkisht të punimon cryptocurrency pullë bitëron kurahave të ke. Gjakina, onë që ngruhën kari dhe rëmot dhe himaj të frozen, bi bëk të split token në rëmot shën kadara, bëhat gora, hoj të ke. E bëng e gjon bë bëhar kari user, gjë të bëshi bë bëk të split korbe, tar puro shkar gëllë të të bëshin hobe. Proti ti bi bëgjon në splittinger gjënë, blockchain shumë up të smart që këtër madhëme, kontrakt onë gjënë proti dini puro shkar gëllëke, gëllën e kore të ke. Ej, puro shkarti shumë e rëmot dhe, shumë bot dënoj. Bibo këtë split token nër bortomen malek dhe shumë tanë, e bong nati nati njëra token gullë ke pete shumë kom hobe. Ej, pullë on kërgon në karje dhe rëmot dhe puro shkar gullë, ki bëbe kore bitoron kora hajt ake. Bitoron kora puro shkarër por i manti, njër bor kore take, me aji bagër valet dhe rëmot dhe bibo këtë split hover shumë, e bong ordek halving shumë e rupore. Halving hollo, Kroma gëto bëbe, bajarën më dhe altima të okën rra gëto shërë bëra hëke ordek korar e ki pro krije. Ordek halvin korar më lëkë që target ki hëllo, në tun të okën rrë pro kashkomije, cryptocurrency më dhe shfiti rotë kora. Bortomane, proqe ki pulle, proqe din, paq ki për gjën të okën, onë kështë kërën kari dhe më dhe tader bëhagër shënkar, onë bate bitërën kora hojë të ke. Ej, për iman ti, onë kështë kërën kari dhe hatit haka himaj të frozen, bibo këtë spit token në rëmoshën kadara, bëhak kora hojë të kë.
er folshurut man e ti njërdishtë të bevoharkarër gjënëni, bibo këtë split të ognër shonkadara gunit të hojët akë. E bon qëran të shonkati, kur është karër anumanik mullër damër gjënëni kolëme proti folit të hojët akë. I ngrëgjit e amar anumanik për është karë. Por oborti ordek halvin korar por, ma anë ordek hobe e bon komatet hakbe, er orto të holo, paris romikër por imano kombe, oto e gjëto taratari shonbop, Pulli Gjogdan Kora Botë Kommo. Drotë të tomë, Bordon Shil Blockchain Shil për Industrial Ongshë hojë u tunë. Biba gjënë është për të ngërë kora në matë dëve për është karti u pargjën kore shëru korun, e bon klokë këlloko bë bëharkarje nër user dërshate e ekshën gëjë Gjogdin. Gjara, kriptokarënsi bëgjare shafalo orë gjëndër gjënë Battle Bulls Game tike beqenije që.